Mirë se ardhët shok, unë jam Graniti, o sa djena kësy drejt për drejt prej luftës Pakistanit të Uzbekistanit. Zdi, dikon jena të luftu këtu me mu, mas një kohet gote, këm gjithë është edhe Genti. Uuuu! Kisha që këtë Genti, e po na fitorin e por, Gent për shëndeti se je këtë. Për shëndeti e shok, nësë jena në Pakistan, asë në Afganistan, në Itali, jena. Pa që farë Itali e kja la hile? Jo është në... No, anë janë i tjede në... Në Itali është. Po thua... Mantegrapa, o në Pakistan jena, o kryu ajo pun, o kuku, kuko në Itali luft mëre, në Itali hojnë pizza gjinja, për më sniko është. O lufta për... Mese e keni pyrë që nuk vetër, okej, fal fal gënd. Austro-Hungarisë në Garis. Po le mëre gënd se në Pakistan jena, hashtag Pakistan jena, më sëmë shurda këtë. Nëse e keni pyrë vetën, ku e Genti, që so kësë këmë lu me Gentin, Genti e kalon Los Santos që është, dhe me thonë këto, ka vendos me shkun Siri me luftu, u bo njëri luftës. Sva me erët mo me gëto, veç Battlefield që ka kalun, që ku dojnë Balkanioni? Këto amita? Që gjenë të qaj me gjelë për që kjena njëta ekipë. Gen Dragoi. Kë njëre, është në luftë të darë mu taku, e me bërë një pikë. Kuda të taku, më burë, jashtraj mu abet këno, që më që sos kina tholë. Vish, po bre, hajde po shef me nejt. Jo, bo njëri luftës shoka, e po këtat luftës kanë që e fas me tholë. As kanë qef me full, as me nejt me gërka, një cigare me pos ju del bëll. Ahajt, shofën e jam ka gjama të në këtë loj se nuk pelu i shumë heq, genti gjëth i porë. Kërën deathmatch në me sniper shumë. Me sniper hion e në deathmatch. Genti që i dyti është për shumë shfej del i porë i garant. Pelu në mirë lojnë zdi. Qeho genti, o gërë prit, prit. Prit i api të shtapiqa. O që kë, o genta rujta shpinë, nej se my të vetë. Ani bëllë, që që është bashkëpunojna me gjithë. A i e sanitetër, e këse medik? Medik, pa shfarë mediku mëre. E ka fjarë në jelë dëpta, të njëtë. Po, po ka lakë, dishka. Hajde dajtë së në dritare me pini sigare. U, o, ku ishi, hajde hajde ta i ku krytë. A më i me shku, pa i shku se në. E, ku me marrë në farë super... ...sejane, adin mi kohë krejtë. Kuku! Adin këto e mora. U, ani hajtë pro të rimasteje, pre të rimasteje. Ajde këtu poshtë, atin ku jam unë? Po, që drejt e ti me mja bori spawn. Ku je, veç pak? Që të ti po dalë, deploy të genti, shok? Qërë? Kja Battlefield një ishje, qërë genti, ok, fleka me mbre. Gjuj, gjuj. Ajde rrimas meje, unë më shef në duko në... Taru i shpinën, më stani. Kur vinë se me thlik mund më mytë me njëherë, atin. Okej. Ajde putorëm që... Ajde, shok, ka nga ka mërë molli për Gentin, që se këni një mati tonë me bo hashtag Genti, kur që ma gatë... Gent Bundestagu, ja ma gatë bëjeni, Bundestagu. Nickname-in ma të që ditë ndërë. Spo qërë ka dejra diqka, e pas kanë... Qërë e mita? Ja kallë më busën, më falli shok për këtë shpreje. Unë e myta, mu më gjejti dore. Ta kom bjellë, pak, oj, e kam rogë dikësh. O, Gent, që përmas e ki, përmas, këta, përmas. Që që ato, apet të sil. Për t'a përmyt Genti, kalle, kalle! I hi një floka, dish. E ka myt shok Genti, ka mor... E ma ka, qysh me thane, u hak merë për mu për me i herë. Ajde, pu më shifun që të naltë se s'kom shumë energji. Pashtë e të jam. Luft shok që shtu shkan, që keni shef ma shumë Battlefield, prujna me Genti, në kuj vishit loj për i lunë tash. Shumë loj e fort është. Loj e mirë, për nuk e këshyrin shumë, që ato e probleme. Po e di, veç për më lujtë shumë e fordët. Po po, në taru i shpinën t'ju gënë t'esh më stani. Që se s'moj me taru i t'shu t'u e mytën atë kundërshtarin tënë, dalë dhej ku vëllën e t'aresh për ty. Ere se për dalë poshtë? Uuu, pisi, lem të mës e myta, u knoqë, okej, gënë t'i pëj kollën për mës, fitore balë, në mes... Po e na, po marrë të? Po dhe, qa kujtore? Kej duda, veç po jetin si budol, ka laj krejt për mës. Hajde, hajde jetëm pak, hajde dollëm jashtë. Për ju e shok që kini qef vishë të thëgoh me lu, unë kam qef gjithë që shtë loja sa ma treja, sa ma grafik, sa ma shumë grafikat të mirat. O, kësë thëgoha, ue! Kalle, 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 ku e dera bre qenë? E kalle. Ku bre, ku më të kërë... O, myti t'i kësh, rëj, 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 bu me ka gjuh bile. Ku bre në roko, vishë e ku e... O, qëraj, qëre, ja gjuh i bu me. Njo ka njo janë dhimi. Kill assist, jo ma njëjti assist shok. Nëm, nëm pëlluj nuk o keq. Sa të kam gintin me i call të. Oj, gend, gend, që kënë i pusht. Oj, mës ma më shëll një dejrë në burë.
Oh! O, ta më në kom qelë derën ka mytë. A mytë e te? Jo. Kuuu. Kam pritë që të nash. Qysha mas mire. Qysha mas mire. Si dhe më qelë derën sërprizë. Të të më qefë që ta është pak se... Nuk me dollë me ty, edhe po bona sniperest. Qërë në shok. Granit sniperi. Po në të këse medik. Mu më mu... Medik? Po, bre, s'po kam punë ma të mesh me marë ty me tjetë njërësion. Po, më mërë ma shumë të, se ka të deka. Energi këtë poshtë e ka. Vrejtë se jam që të me këtë shëfë qëtë në luft. Jo be, sniper e pas. Sniper, sniper tara, s'di qërë pas ka njëtën. Kishë e pas shëfë qëtë. Kusho ka gjumë, kusho ka gjumë. Që gë snipe i shok. Me bo me shtiti ka në zëmë. Krejtë shpinë ku me bollë që tash. O, kam rrugë di kush, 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 kush. Ja që uvaj bumën ashtë e nëllë. Jo, sensi ka bollë. O! Ka bre myti. Ka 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 nga dhëmën a nej. E, gen, hëp të ke shpi janë ka dyti ki. Janë të orë pësht tash. Pre talë të ti, pret, pret, pret. O, bo në me dek. O, nuk bo në me dek. O, ku ku pu me drejt. E dhë unja u gjuj mëre. Aaaa, medik, medik. Po në medik se... Masa here ka më bo, si t'ki nevoj t'jo më vitaj që nëshim. Nalt, nalt, gen, gjujt! Që të nxjerri shnojpen, e je kom qëto. Që te pulla kry... O, o, të tera s'dita me rruk! Po gjujt... Që te shtetë... O, bre, mi... A, je kom mas meje. O, pret se gjollion. O, jam më myti me t'i këtë posh ka kanë konë. O, me thik myti, dreqi. Aaaa, i... Ku, bre... Le se hurtë... Le e se... Me dek, a që shok që kja me dek... Si t'ko nevoj gent janë gjets... Për mas injekcionin... U e pas nga dhe orën kur ja me dek, a? Normal... Nuk një... Nuk një vish injekcionin... Far njeri... Ua, gent, nuk e luja, por një luj 100 loja... Ska më vakt me i luj lojat me analizu... Bre... Kom që vish me hi... Hajde, qëtu, hajde një mom... Ku je? Shumë kat, 5 metra. Ku ple, si ti posht ja, ku je? Posht jam. Qa po vin? Veq po t'vin ty për posht, 3. Gju janë i bume. Ua! O, ti e që kështë eroa? Po me qatë gjolle. A, bre. Po me qatë gjolle. Nuk po di me shnoshëm. A, treshi, treshi. Që janë gulla, që janë gulla? Posht dëk! Dej kamere të deshme në qëtu, a bishe për ty rosh dëshmur për familjen. Zdi isha shok me nxjerë një kësion. Shumë gjumë bre? Ha? U bo nga hur atë. I rrisha njerit nga të zdi isha me shnosh. Ne ishe shok. Ka zani që pjo vishem prujna atjer mo, pa ko me kuaj, me pejla, me... Me gjithë shka ko. Ani me bo me gjithë naj sabë, me ti hi, me myt, me rjetë. Qëre ta bilen? Qa i pori që genti, si alëshën të pori, qarë për luj me to gjithë i pori për delë. Uuuu, mo! Myti, hej, gen, ka dyte pota, së dite me myta? Dyte i gin ka dyte. Ja, ok. Ka dhe zdo ma me lu me dik, heq. O, këta budoll, këta ludat në tokë janë, këta naltë. Kësh. Ue, pas ka një hymje qëtë, hajde. Ha. Pre të këshyre anaj kështit për drëm, për drëm ma të i tleri të shokë. Ue! U bëlloja shok, ta shkojnë edhe me një tjetër, ose sa ozgat që kja, a di në ozgat i të shem? 10 minuta, ma shumë jo. Jo, a e lojna me qikash? Apo ki qef me lu një tjetër? Jo bre, mirë është. Okej, shok, qikash o bëllë, që jo, se s'pedin ap ju pëlqen, që jo pëlqen ma shumë, bëjnë shumë, bëjnë shumë, bëjnë shumë, bëjnë shumë, që dani me një gentin, këj vesh luft, a kërkon tjetër smer pjesë, kështu që lujna ma shumë video. Shqim video nashme, tëng tëng. Ku jam bre këta djem? Ku jeni bre ej? Qikom ropa, qikom ropa të të prit. Apo a që shta shpovi. Hej, bëma një qaj shpejt. Hajt, hajt që spritan se jam këtë të fatushri. Përma komrana që spritan. Po ku je o fatush burri bre? Push bre. Ullu, ullu. Mo kini mlel krejt bashku shere a. A pa valjo shushje. Qa bone kristash. Mir, mir, ti kallove. Valaj mir, mir.
Pe știu ce, pe mână o mea bă diçka mirë. Qysh pashka biznesi, o fatësh? Biznesi produksioni na knosi. Po millën së pe shitëm, s'po ka shitje. Qysh, po ka prodhem, s'po ka shitje, qa kja pun? Nuk e di, nuk e di. Nuk e den, jala dhët me gjithë gjithje, se për palidhje se s'kem qa me prodhu ato. Ai, me t'kallzu drejten që t'asht, e këm njët me shku me juve dejte laboratori aty, me këshyr një herë mirë millin, a është i testu mirë, a e ma pëdin. Shkojmë, ta t'jen hajvalik, pëdin, hajvalik, nga me shku. Dhët me rejshin dikujna. Joj, këm thonë aty në vë t'hajvalik, se t'mit janë ata, pëdin të. E që është po do, ma bo, a ke bo na emision diçka ekstra? I këm thonë në aty në vë, i këm thonë me shku, se di apë njeti, a jetit. A jetit i thashe hikmetit e hismetit e abdin hajmedetit e kukumedetit e hidajetit e tani nuk e dija i njeni me ata haqifi, halili, haliti edhe aj habibi e tani thashe hajt edhe këta djem të kushërevi këtë Selmonin, Birin, Arrahmanit, atë hajvanin edhe abdin qështë pa ta jam njëve Shabani se di edhe si fund kështë si bodyguard abdin si në të fort me shku thashe ja që i lushin, blerushin, alushin, avdushin, sirushin edhe për së fund bëjë hazbik. E di shka e. E nalla mikrofonin edhe kom qesh, sa kom qesh e. O nalle me mikrofonin që ati edhe qesh shumë. Po e që soj e kejtë që shto muna me bozi bloopers. Ja ka për ti qeshu. E kene në fund videos, më sa rani me bo like.